Mirëmbrëma, ju përshëndes të gjithëve. Ky është edicioni i shkurtër informativ. Shohim bashkë zhvillimet kryesore. Bashkë fitojmë, do të përfaqësohet në fletën e votimit me emrin e Ilir Metës, edhe pse ai u përpoq që koalicionin t'ia linte në dorë Sali Berishës. Vendimi u mor nga kolegji zgjedhor, i cili sot rrëzoi edhe kërkesën e tyre duke lënë në fletën e votimit logot e partive politike. Sali Berisha dogji dhe kartën e fundit për të qenë ai në krye të fletës së votimit për 14 majin. Lëvizja taktike e Ilir Metës për t'ia lënë vendin aleatit të tij nuk funksionoi dhe demokratët në zgjedhjet e 14 majit do të duhet të zgjedhin koalicionin me emrin e tij. Kolegji zgjedhor nuk plotësoi dëshirën e Ilir Metës që përdori të gjitha hallkat ligjore që në vend të tij të jetë Sali Berisha i pari i listës. Kolegji zgjedhor gjyqësor i treshur për vendim pasi u kthye vendosi rrëzimin e kërkesës padisë shpenzime gjyqësore siç janë bërë. Ky vendim është i formës së prerë ndaj tij nuk lejohet ankim. U shpall në Tiranë sot në datë 21/4/2023, seanca deklarohet të mbyllur. Gjykata zgjedhore la në fuqi vendimin e KAS dhe rrëzoi kërkesën e koalicionit Bashk Fitojmë për emrin e Metës. Fleta e votimit për 14 majin do të ketë në krye Metën edhe pse nuk e dëshiroi një gjë të tillë që në fillim. Kolegji zgjedhor rrëzoi dhe kërkesën tjetër të koalicionit që të hiqte logot nga fleta e votimit, një manovër kjo për të shmangur konfuzionin dhe ngatrimin e demokratëve që do duhet të zgjedhin mes emrit të Ilir Metës dhe logos demokrate që mbanen Keleda Libeaj. Rindërtimi i të gjitha objekteve të dëmtuara nga tërmeti i vitit 2019 do të mbyllet vitin e ardhshëm, këtë premtim bëri nga studio abcnews kandidatja e Partisë Socialiste për Durrësin Emiriana Sako. Ajo premtoi se ndërtimi i portit të ri do ta kthejë Durrësin në një nga qytetet më atraktive të Mesdheut. Drejtuesja e vëzhguesve të Odir, Audley Grover, ishte sot në selinë e Partisë Socialiste ku u prit nga sekretari i përgjithshëm Damian Gjiknuri. Pas takimit Gjiknuri tha se u diskutua rreth mbarvajtjes së zgjedhjeve vendore të 14 majit. Numri 2 i Partisë Socialiste tha se nuk ka një situatë për të shqetësuar, sipas tij fushata elektorale po vijon i qetë, teksa shtoi se nuk duhet të politizohen ngjarjet kriminale. Kreu i Bashkisë së Tiranës Erion Velia i ftoi banorët e njësisë numër 10 të votojnë Partinë Socialiste sepse ajo është e vetmja forcë politike në vend që i çon deri në fund projektet. Bashkia e Tiranës tha kryebashkiaku po ndërhyn në çdo lagje të kryeqytetit dhe premtoi se puna nuk do të ndalet derisa të preket çdo zonë, ndërsa çifti Berisha Meta mbjellin vetëm sherr e përçarje, tha Veliaj. Pamjet shokuese të 15 sekondave të fundit të jetës së viktimës në Shëngjin tregojnë aftësinë thuajse ushtarake të korrierit të vdekjes. Pasi e përshëndeti në sy të vjerrit, ai e qelloi ftohtë me 7 plumba dhe i sigurt për vdekjen e viktimës largohet pa kërcënuar vjerrin. Policia akoma nuk ka as iden më të vogël të identitetit të vrasit. Gjykata dha sot masën e sigurisë arrest me burg për Ramazan Rajon, ai u arrestua mbrëmjen e të mërkurës me një pistolet në brez, ndërsa ishte shpallur në kërkim për atentatin ndaj prokurorit Arjan Doj në shkollë të Durrësit në nëntor të 2019-s ku mbeti i vrarë dhe shoferi i tij Andi Maloku. Besimtarët musliman festuan sot Fitr Bajramin, mira besimtar kryen faljen e namazit në orën 6:40 në sheshin Skënderbej. Kreu i komunitetit musliman Bujar Spahiu përcolli mesazhe paqe e solidaritetit dhe u bëri thirrje të rinjve që të mos braktisin vendin. Ndërsa vijon rënja e borxhit publik që është ulur në nivelin 63.3% në fund të vitit 2022, niveli më i ulët i dekadës së fundit. Banka e Shqipërisë thotë se kjo ulje e borxhit ka ardhur pasi janë rritur të ardhurat të shforcuar leku dhe pati dhe konsolidim fiskal. Shqipëria ka pezulluar hyrjen pa viza në territorin shqiptar për shtetasi të Rus për gjatë sezonit veror. Vendimi u mor një ditë më parë nga Këshilli i Ministrave sipas ambasadës së Shqipërisë në Federatën Ruse. Regjimi pa viza do të anulohet për një periudhë 5 mujore çdo vit. Në njoftimin zyrtar ambasadës së Republikës së Shqipërisë në Federatën Ruse bën me dije se në përputhje me ndryshimet e datës 20 prill 2023, në vendimin e Këshillit të Ministrave të Republikës së Shqipërisë anulohet regjimi pa viza për shtetasit e Federatës Ruse çdo vit nga 1 maj deri më 30 shtator. Ambasada njofton se për të vizituar Shqipërinë është e nevojshme të aplikohet për vizë në përputhje me qëllimin e udhëtimit.
ndërsa Spanja nuk do t'i lejojë qytetarët e Kosovës të hyjnë në territorin e saj pa viza, kjo, sipas Komisionit Evropian, pasi Madridi zyrtar nuk e një Kosovën si shtet dhe rrjedhimisht nuk një as dokumentat e saj në të gjithë zonën Schengen, Spanja është i vetmi shtet që nuk një dokumentet e Republikës së Kosovës. Ndërsa presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić, që ka quajtur Albin Kurtin pushtues dhe ju ka bërë thirrje serbëve të komunave në veri të Kosovës që të bojkotojnë zgjedhjet vendore që mbahen të dielën në veri, votohet për pushtetin vendor në komunat me shumicë serbe pas braktisjes së institucioneve nga zyrtarët serb. Zëvendës kryeministri i Britanisë së Madhe ka dhënë dorëheqjen krahu i djathtë i Rishi Sunak la detyrën pas akuzave që qarkullonin se ai ka bullizuar punonjës të stafit të tij. Ju falenderoj për vëmendjen, bashkë natën e mirë. Ju ftoj të mbishni radion ABC News në valët 104.